Si ke punët, a i mirë? Mirë, ka le, si jeni ju? A e tu lodhë, a e tu mërzit? Të thonë e tu, ma, si ke punët? Po mirë, je kjecë, je kjecë. Që ke bombe, që e morë? A ka hecë puna? Ka le, më bëjdi, së thonë me tu, ma mirë. Aha, më thanë që të kishin një mu pak. Kush? Më thanë të kanë një mu këto, partia pushtetë. A? Yeah. Po për zotin më thonë nga një mosak, po që më bëtë qefi me pas një mund. Kush? Ja, ja, vesh mundi, mundi. Si di mund? Mund, a mund të gjini. Qatë, di me një me në gjo? Më ka dhe në lege që bëna dritarë gjitha. Dritarë të duro lumini dhe këto, a? Po. Po mirë me një ka bo, mirë një ka bo. Po, bravo i qëtë, bravo i qëtë. Pa të shku shumë? 573. Bravo, bravo. Bravo, pa së po punë. Po, a pa të dhënë e fa këshu një ma t'i dha vetë, këshu direkt? Ja, pika dhënë vejat para, së më bastonë. A, po, bravo i qëtë, për zotit. Jo, mu më thashtë të ka rimu Alboni. Kur dhe? Mu thashtë të ka rimu Alboni. Qa Alboni, Alboni. A? Ti pas ka morë që të vota, Armando? Ti pas ka për... I ka morë me nëshmëri, a këpëto? Po, pra, po, po, normal, ja, pas a bëjë zbeti për zotin. Andes, ja kom premtu që se nga që bidha, thëmë rapa, tha, për punë në votave, tha, mas ja i buje. Ta që i kemë gjithë, tha që di, vetëm për kështë që ke bo. Ska pa të përmen. Po, pra, po. A nësë, është, për mu një atë djali mirë. Jo, jo, djali mirë për në mollët, në mollët, jo, pas ka hekë, këtë gozëra për zëtë, së ti farë kush 570.000 lekë. Për zëtë i sa kjo rojtë, pa nëjë. Jo, bravo, bravo i qëtë, bravo. Pas ka po punë, për të pas animonë. Po, kërkërën e gjonë, sa është ke fushatë, kërkërën e gjonë tjetër, se t'japin ato sajnë, se shfizohë këtë moment. Po, për besë t'japin. Shfizohë, gjomon, se nuk i kanë lek të punu me belë, jo. Shfizohë, se po bëndë amit. Shumë falim dhe... Paca, ditët, paca, hajde natët. Të paca, natët. Natët.